Ministri del në konferencë në Facebook me filtra si mace. Një ministër pakistanes, Shaukat Yousafzai, doli në një konferencë direkt në Facebook në 15 qershor me filtra si mace. Gjithçka ndodhi aksidentalisht ku Yousafzai u transformua krejt papritur në mace. Kjo bëri që në rrjetet sociale të plasë ironia duke shkruar: "Nuk e dinim që kishim një mace në qeveri, apo ky është serioziteti i politikanëve tanë." Si ndjekësi dhe kundërshtarit politik të Yousafzai vërshuan me komente në video, duke vënë në siklet partinë e qendrës së djathtë, prej nga vjen dhe ministri. Fillimisht, ministri zgjolli të mos e komentonte episodin, por më pas mëngjesin e 16 qershorit publikoi një deklaratë të shkurtër ku thuhej: "Nuk duhet marrë kjo histori shumë seriozisht. Ishim bërë mace dhe dy funksionarët e tjerë pranë meje. Ju garantoj se do të merren masa që incidentet të tilla të mos përsëriten më."